Ndonse numri i autoveturave ka ardhur në rritje vit pas viti dhe trafiku është mjaft i rënduar, sidomos në zonën qendrore, shqiptarët vijojnë të kenë ndër numrin më të ulët të autoveturave në raport me popullsinë e Europë. Sipas të dhënave të Drejtorisë së Transportit Rrugor, në fund të vitit 2021 ishin në qarkullim 539.000 autovetura aktive, ose të regjistruara përkohësisht. Në raport me popullsinë, treguesi është 192 automjete për 1.000 banor, ose një autovetur për 5 banor. Krahasimi me të dhënat të tjera të Eurostat tregon se Shqipëria e ka këtë tregues shumë më të ulët se sa mesatarja e Bashkimit Evropian, ku 1 në 2 banor ka një autovetur. Vendi ynë ia kalon vetëm Turqisë, që ka 157 autovetura për 1.000 banor. Sipas DPSHTR-s, numri i automjeteve në total në fund të vitit 2020 ishte 670.000, 37% e cilave ndodhen në Tiranë. Në fund të vitit 2021, numri i autoveturave në vend arriti në 593.000, me një rritje prej 10%, ndërsa numri total i automjeteve ishte 740.000. Mercedes-Benz vijon të mbetet marka më e preferuar e shqiptarëve, me 18.2% të totalit të autoveturave sipas markave, e ndjekur nga Volkswagen me 9.7% dhe Daimler me 4.9%.